Mendon e që është Franca? Diskriminuese. Vënde, vënde është. Vënde, vënde. Vënde, vënde është. Jo racistë, të thëtë. Dëgjo, racistë, njerëzit janë dhe brënda lojt. Po. Po ti gjosh Afrikanë. Po para gjukime, ka kur i thua që... Atëherë, jo, pritë, unë doja të ndalesha në çike rasti i djalit në fjalë. Aktualisht, mbas 1 janarit të këtij vitit, ka pas lëvizje të brëndshme administrative, prefektura, ministria dhe ministria e brëndshme dhe jashtme, që kanë marrë disa vendime për të reduktuar, dhe më tënë, këj proces ka 2 vjetë që ka filluar. Po, me 1 janar të këtij viti, është zbardhur, po themi, në rregullat të mëtejshme dhe forma e aplikimit ka ndryshuar. Tani bëhet vetëm online, nuk të jep më kush asnjë lloj informacioni, pra kur shkojet e prefektura normalisht të jep një informacione, sot nuk ka asnjë lloj informacioni që të jepet flasim gojarisht. Pra është larguar ky kontakti. Sepse Franca, po themi dy dekadat e fundit ka qenë ekstra laksiste në dhënjen e dokumentave. Dhe, sikamos, me vëndet afrikane dhe vëndet arabe që Franca ka historikisht një marrëdhënie dhe ka pas një prurje të jashtëzakonshme, e dinte apo se dinte personi historinë, apo kishte apo s'kishte kulturë të përgjithshme, këtu në këtë vënd, më thëmë, ka qënë, po themë, krahapur, ndaj, po themi, disa shtrese të botës së tretë. Do të thuash që për ta kuptuar vetëm pak, për ta kuptuar se ndoshta edhe për shkak të internetit. Paragjykohet. Është çështje kuotash. Është çështje kuotash në mendimin tim dhe në atë që shoh që sot në Francë paragjykohet më shumë një afrikan apo një shqiptar. Shqiptar, do thoja. Pra një Maroken. Një Shqiptar. Ja, vetëm ta përfundoj dhe direkt. Ka një ide të Shqiptarit, si mafioz, pavarësisht, sepse janë futur shumë reportaje sot që flasin... Po vazhdojnë akoma. ...shqipërije, gjëgjetje e tjerë. Pra, stigmata mbi Shqiptarin vazhdojnë të jetë, sepse e shoh dhe me njerës që janë të kulturuar, dhe me njerës që din më shumë se sa e mesnja, nuk kanë informacion mbi Shqiptarin, po kanë atë ide në Shqiptarit si hajdu të kinash... Të ka panë dhe reportajet të tila, dhe më thënë që grupe shqiptarë është vidi makina dhe i silni në Shqipëri. Si njërës të... Pra ne jemi si matrapazët. Njërës që përdorin kalashën dhe kanë frikë. Po vazhdojnë kjo edhe sot e glanë? Më e madhe e shqiptarit se stanë daj një Afrikani, pra frika, ajo ndjesia e frikës, sepse janë edhe frikasak, do të janë në një farë sensi, duke qënë se janë atë komfortin e tyre, etjere, dhe me thënë, çdo gjë e pa ditur dhe e pa kuptueshme për ta, stimulon frikën. Qartë. Dhe kjo është ajo që unë kam vënëre, kam diskutuar me njerës, nuk do të thëja që është e përgjithshme, por është një... Por ekzistan.